Ky skandal sapo vjen dhe po thellohet edhe më tepër. Hulumtimi fundit flet për 100 milion euro, para të cilat janë menaxhuar nga kompania Gen, e të cilat dyshohet se është financuar fushata edhe kryeministit Kurti përmes filialës së Genit në Tiranë, ku janë transferuar miliona euro, ndërkohë ose më saktë ku janë transferuar 14 milion euro, ndërkohë që Gazeta Slovene shkruan se parat e Genit në Tiranë janë përdorur për të financuar fushatën e kryeministrit Kurti. Prandaj, Lidha Demokratike e Kosovës kërkon që këto dyshime shqetësuese që rëndojnë mbi imazhin e kryeministrit dhe të Kosovës të adresohen më njëherë nga qeveria Kurti. A janë të vërteta deklarimet e hulumtimit nga Gazeta Slovene? A janë përdorur parat e Genit për të investuar në fushatën e kryeministrit Kurti? Çdo ditë ne ballafaçohemi me skadenca të reja të pasaportave dhe mungesë të aplikimeve të reja për shkak të mungesës së pasaportave. Por këto pasaporta të reja, qytetarët nuk mund të udhtojnë as për çështje biznesore, as për çështje familjare dhe as në një rast emergjent kur kërkohet udhtim i shpejt dhe i menjëhershëm. As studentët të cilët duan të udhtojnë për qëllime studimi nuk mund të realizojnë këtë drejt sepse nuk ka pasaporta. Mungesa pasaportave i ka dëmtuar edhe mërgjintarët tanë të cilët jetojnë në vendet të ndryshme të botës, të cilët i drejtojnë me kërkesa çdo ditë për dokumente në për konsulatat dhe ambasadat e Republikës Kosore, të Kosovës. Atyre po ju rrezikohet puna e qëndrimit në vendet ku jetojnë në mungesë të këtyre pasaportave. Përveç mungesës së pasaportave, ne kem pa mungesë të realizimit të projekteve kapitale dhe një gjë e cila ja vlen të potencohet gjithashtu është që kjo qeveri nuk arrin që 6 muaj të emëroj një drejtor të policisë. Pra, kemi të bëjmë me një dëshmi për paaftësi në këtij pushteti për qeverisur në të mirën e qytetarëve të Kosovës. Prandaj, e shohim si të drejtë të kërkojmë dhe të thirrim qeverinë e Kosovës në transparencë dhe sqarim që të shpjegojnë qytetarëve të Kosovës se pse po ndodh një gjë e tillë.